Nëtë video do të flasim për sinusin dhe kosinusin e një këndi dhe do të ndihmohemi për të nga prezenca e një rrethi trigonometrik. Është dhënë një kënd x, brinja e dytë të cilit ka një pikprerje me rrethin trigonometrik. Normalisht kjo pikprerje ka koordinatat e saj në boshin e x-eve dhe në atë të y-eve. Pikrisht koordinatën që kjo pikprerje merë në boshin e x-eve do ta klasifikojmë si kosinus të këndit x dhe boshin e x-eve do ta trajtojmë si bosh ku jepen vlerat e kosinusëve. Ndërsa koordinata në boshin e y-eve tregon sinusin e këndit x. Ndërkohë boshin e y-eve do ta trajtojmë si një bosh ku jepen vlerat e sinusëve. Atëherë vazhdojmë konkretisht me disa shembuj. Kemi këndin 30 gradë, brinja e dytë të cilit ka një pikprerje me rrethin trigonometrik dhe ordinata e kësaj pikprerje është 0.5, ndërkohë që abscisa përllogaritet prafërsisht 0.87. Atëherë do thoshim që sinusi i këndit 30 gradë është i barabartë me 0.5, ndërsa kosinusi i këndit 30 gradë është i barabartë me 0.87. Vazhdojmë me këndin 116 gradë, brinja e dytë të cilit përfundon në kuadrantin e dytë dhe kemi një pikprerje të brinjës së dytë të këtij këndi me rrethin trigonometrik. Ordinata e kësaj pikprerje është 0.9, ndërkohë që abscisa është minus 0.44. Do të thoshim që sinusi këndin 116 gradë është i barabartë me 0.9, ndërsa kosinusi këndit 116 gradë është i barabartë me minus 0.44. Këndi 228 gradë përfundon në kuadrantin e tretë. Kemi një pikprerje të brinjës së dytë të këtij këndi me rrethin trigonometrik dhe ordinata e kësaj pikprerje është minus 0.74, ndërkohë që abscisa është minus 0.67. Atëherë do thoshim që sinusi këndit 228 gradë është i barabartë me minus 0.74, ndërsa kosinusi i këtij këndi është i barabartë me minus 0.67. Si shembull të fundit, po marrim këndin 307 gradë, brinja e dytë e cilit përfundon në kuadrantin e katërt dhe ka një pikprerje me rrethin trigonometrik. Ordinata e së cilës është minus 0.8, ndërsa abscisa 0.6. Tërë do thoshim që sinusi këndit 307 gradë është i barabartë me minus 0.8, ndërkohë që kosinusi këtij këndi është i barabartë me 0.6. Atëherë mund të konstatojmë që për gjithë këndet që me brinjën e dytë përfundojnë në kuadrantin e parë, do kemi sinusin e këtyre këndeve pozitiv dhe kosinusin pozitiv. Shpikërisht kjo pjesë që vlerëson sinusin dhe kjo pjesë tjetër e boshit të x-eve që vlerëson kosinusin. Për këndet që përfundojnë në kuadrantin e dytë, do të kemi sinuse pozitiv dhe kosinuse negativ. Për këndet që përfundojnë me brinjën e dytë në kuadrantin e tretë, do të kemi sinuse negativ dhe kosinuse negativ. Dhe për këndet që përfundojnë në kuadrantin e katërt, do të kemi sinuse negativ dhe kosinuse pozitiv.